të jesh ndryshe, do të thot të kesh ide të reja. Të jesh ndryshe, do të thot të bësh gjërat ndryshe nga të tjerët. Të jesh gjithmonë një hap përpara. Janë gjërat e vogla ato që bëjnë ndryshimet të mëdha. Prandaj në bankën tonë, bizneset i shohim ndryshe. I shohim më shumë se klient. Në bankën tonë, bizneset janë partnerët tanë. E partnerët tanë ne gjithmonë kemi kohë t'i dëgjojmë, t'i kuptojmë nevojet e tyre, t'u ofrojmë përkrahje atëherë kur u duhet, që bashkë ta bëjmë jetën më të mirë për të gjithë ne. ProCredit Bank, banka ime.